I gjetë në dorë ditarin me 33 emrat që do të ekzekutonte ky është vrasësi i parë serial në Shqipëri. Ja si ra policia në gjurmët e tij dhe krimet makabre që ai ka bërë. Mbrëmjen e djeshme në një emision televiziv u sol historia e 28 janarit të vitit 2002 që tronditi qytetin e Shkodrës. Një çift bashkëshortësh do të vriteshin brenda shtëpisë së tyre. Ekzekutimi i tyre do të bëhej nga miku i familjes Sadiku Niqi. Ky i fundit ju shkoi për vizitë në shtëpi dhe vrau në befasi Isuf dhe Sadete Sulën. Ai shkoi edhe më tej, duke ju telefonuar vajzave të çiftit dhe duke i kërcënuar se do t'i ekzekutonte edhe ato. 2 muaj më vonë, në mars të vitit 2002, ku Niqi bëri një tjetër vrasje, ai shkoi në shtëpinë Çesk Simonit, gjeti gruan e këtij të fundit së bashku me djalin 3 vjeç. Ku Niqi plagosi rënd gruan e miku të tij dhe më vonë u fut në dhomën e djalit të vogël dhe theri me një mistri. E plagosur Mira Simoni kërkoi ndihmë në balkonin e shtëpisë së saj, por përpara se të ikte, Sadiku Niqi i dha goditjen fatale. Në momentin që po largohej nga vendi i krimit, ai është identifikuar nga komshinjt. Sadiku Niqi është vrasë i parë serial identifikuar së bashku me planin e tij të ekzekutimeve. Ai kishte një ditar në të cilin u gjetën emrat e 33 personave që do të ekzekutonte. Ku Niqi punonte si kapter në degën e punëve të brendshme në Shkodër për postën e kufirit. Pas disa lëvizjeve është larguar përfundimisht nga detyra në vitin 1992 dhe nisi të punojë si murator. Në vitin 2000 ai u divorcua nga bashkëshortja dhe shkak për këtë ishin çrregullimet e tij psikike. Në janar të vitit 2002 ka nisur edhe Kasapana e tij në Shkodër. I lidhur me profesionin e tij të dytë muratorit, ai ka kryer 4 vrasjet e tij me një mistri. Në 2003-shin ai është dënuar me vendim gjykate me burgim të përjetshëm e i vetëm në qeli. Vras serial filloi të vuante nga halucinacionet dhe skizofrenia rënduar. Ai ndroi jetë në vitin 2005 në spitalin e Burgut pas një problemi me apandesitin.